një kryeministër. Po si to ja akuzën, no, që ka bërë Shqipërinë akuza, akuza nuk është. Ai jeti njëri ju që. Atëherë mos më merrni jo, dakor. Jo, kjo është në vazhdimë që kryeministri Rama e ka marrë FBI-a, e ka çuar atje. Nuk e ka marrë FBI-a, më ka marrë histori, po ke marrë FBI-a, po ta kishte marrë FBI-a. Nuk ishte në akuzë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Pas këtij diskutimi do t'ju jap ca këshilla shumë të mira për komunikimin, po kështu nuk po e bëni mirë. Jo, ti mëso vetë për komunikimin, mëso vetë për mos më mbrojtë të keqen. S'po mbroj asnjë, un po citoj faktet. Dhe po them takimet e Ramës, për të cilat ai thotë i kanë bërë për punë, për që në Shqipëri të ketë influenca ruse të drejtuar nga kryeministri. Jo, më jo, paratë ruse i ka marrë partia jote më. Atëre po. Edhe ke nën gratë dhe kryetarin. Cila partia jote? Partia e djeshme jote, Luzin Bashës ka marrë paratë nga rusët dhe kryetarin e sotëm e ke nën gratë në SBA. Është fakt ky. Tani ti i thtar, ti me kryetar Sali Berishën, i thtar pro-amerikan. Po i kolla me dhe tani mos, gjo se ka 30 vjet, ka 30 vjet që prej jush jemi këtu ne. Që kur kam lindun, na keni lënë këtu. Kështu që unë kam drejt flasë, ju nuk keni më drejt flisë. Ju nuk keni më drejt flisë. Zotit Elezi, ju nga keni lënë këtu. Tani duhet ja pak fjallën zotit Elezi.